Edhe pse kanë kaluar 5 ditë nga përmbytja e Durrësit, uji ende nuk është larguar nga banesat në zonën e Içkënetës. Pamje dëshmojnë realitetin e trisht të 10 familjeve në këtë zonë, që ende përballen me ujin që nuk u është larguar nga shtëpitë e tyre. Ndërkohë kryetaria e Bashkisë Durrës, Emiriana Sako, publikon pamje të funksionimit të hidrovorëve, por realiteti është krejt tjetër, pasi situata nuk ka ndryshuar as pak. Pasojat e rënda të përmbytjeve ndihen ende edhe në Suks. Rreshjet intensive të ditëve të fundit dhe prurjet e shtuara të lumit Erzen shtuan problematikat në shumë fshatra. Në mes të kësaj situate të vështirë, banorët shprehen se dëmet në banesat e tyre janë të mëdha, ndërsa thonë se rrezikun e ndjejnë çdo ditë. Keni pas dëme kështu, materiale banshme, rroba, pikëfe, televizor kështu. Ka rrit 20-30 cm. Në skala njëri ditë tash kontakt me ne. Me banorët këtu, për verifikim. Janë lagur këtë komplet të fëmijëve që kam pas. Në mobilje. Problem sa duhet nuk u shifte ujti si deti. Plot dëmë, nesë dile dhe dilin ta shikoni atje është kështu. Po sigur pas savatu. Vetëm lucka. Deri tash s'kemi pa njeri, më them drejt. Po të cilë ushqime, nuk marr masa. Jo, nuk kemi pa njeri. Sa dush, shikoni vetë si është bën. Nuk e pa llogaritshme, nuk llogaritet fare, 1 metër ujë mrena. Nuk ka bova ki, nuk është puna vetëm i herë, po bo kaq herë. Është puna herë 2, 3, po të në shteti që do të marrë çik masa. Se është puna një jetë që kanë punë njerëzit një jetë për të bërë shtëpi. Çdo gjë të shtengeli se sa herë të futet ujë mrena me ndru mobiljet, frigoriferet, lavatriçet. Për çfarë ndihmë? Për çfarë? Çfarë ndihmë? Me i arë makaronë në sheqeruris, ta zem, pse ndihmë është, nuk llogaritet ndihmë fare. Në 1 milion, në 5, në 10, llogaritet puna që merret masa për ujin. Çdo gjë është katruar, ja shikoni vetë. Përmbytjet në të gjithë Durrësin vijnë si pasojë e mos funksionimit të hidrovorit, pavarësisht milionave të investuara për këtë vepër. Gjithashtu mos pastrimi 14 kanaleve sekondare sollën një katastrofë të tillë, me pasoja shumë të rënda për qytetarët.